faleminderit shumë dhe me këtë duartrokitje të zjarta përfitoj nga rasti të falenderoj gratë e grimit të cilat kanë bërë këtë model flokësh, që është model futje gishtash të prizë. Por sot përveç dy gladiatorve tan, do të kemi përsëri një risi. Mos fol. Mos fol, zotë Elton. Pra sot do të kemi një guest. Ai është dhelpra e Pishkashit, and friends. Mirje, a je mirë ti atje? Qa ben? Mirë, qa ben e ti? Qa ben? Qa ben? Mirje, zime! Eme, të thashtë në dalë. Ju Betova gëzime, si në dalë me jagu jam, sot. Si ques, si ques? Betim. Oh, wow, wow, vetë pra e Pishkashit, pas ka emër, a i quen Betim. Kjo pra, apo jo, zotë jelë ton, është një vërtet një risi. U gardhi. Jo, risi, një risi, kaq, pas u gardhi asë risi, d'akord? Nuk e kuptoj pse je kështu, zotë jelë ton, pse je kështu, po ti duhet përqëndrohesh, po që ne e kemë gjithë mbështetjen ton, gjithë mbështetjen e... Që është kjo punë, valla, pse e mban në atër? Shqetësohu pak edhe për mua tani, na jep dhe neve një dorë. Nëse do ndim, dhe të duhet një dorë ndim, ku e gjen atë? Po, po, zotë Elton? Në fund të krahut tënd? Esakt! Juve, asa po fituat 1000 euro. A e shikon, e shikon, a i është i pregatitur. A i, me këto pregatitje që ka, shumë shpejt mund të bëhet 1000 euro. Trocella? Mund të bëhet milioner. Milioner. Pyetja rallës është, cili është kulmi për një milioner? Të flas me fjalë të varfra? Le ta verifikojmë përgjigjen. Esakt! Esakt! 20 euro për ty, bravo. Nuk je keq. Po ja merë dorën lojës, shumë mirë. Po qa bëmë shumë, ose na e morë shpirtin, qërë bëmë kështu? Të lumë, të lumë, atere mbaje mëndë mirë këtë moment fitore, e vazhdoj me raundin nonç. Pyetja e këti raundi është, qëfar u bë Skënderbeu mbasi i vdiq babaj? Po? Nga princ u bëm bret. E pasak! Pse? E pasak, Skënderbeu mbasi i vdiq babaj, mbeti jetim, sa po humbët 500 euro. Qa flet më vla? Kujdes, pyetja rallës është qëfar ndodhë kur një njeri që fle me ty të thërret në emër në mes të natës dhe me zi merë frymë? Po? Ndodhë që duke ja vën jastikun si, për ti marë frymën nuk ja ke mbati aq gjatë. E sakt, sa po fitove dhe 20 euro të tjerë. Të lumë. Falinderit shumë, falinderit shumë. Të lumë, mos u mërzit. Në fund të fundit, në fund të ditës, kjo është vetëm një loj. Pa, më loj, loj me leksis. Dërkot të vazhdojmë, do të vazhdojmë raundin e radhës, dhe raundi i radhës është patatja e nxehtë. O, bo, bo, bo. Të shohim se kujt do t'i mbetet patatja e nxehtë. I kanë dhënë aty për kokë plakut, mora patate, mora gjizë, mora dhe qikë spejtës. Të kuq, i kanë dhënë të parkingu ku. Të kjo parkingu me viza, ma të sa vura fesin të ato vizat e bardha, unë me erdi njeri me thaj gjob. Ti pusho. Më vdek plaka. Të lutem pusho, ty të kemi marrë vetëm për klikime, nuk të kemi marrë të flasësht. Të lutem pusho. Atere vazhdojmë me raundin patatja e nxehtë, ku dy konkurentët do t'i drejtojnë nga një pyetje njëri tjetëri. Zoti Elton. Qëfar bën një kalë kur ecën buzdetit? Bëhet kaldeti. E gjeti? E gjeti. Wow! A pyta juaj? Pyta juaj? Më falj. Qëfar bën një meriman kur ha sheqer? Një meriman kur ha sheqer bën rjetën me le sheqeri. E gjeti? E gjeti, budolaj. Wow, e pa mundur, barazim, barazim, por sigurisht rezultatin që është barazim do të thyej guesti ynë Betimi. A i do të bëjt ani një pyetje, a do në bësh një pyetje me kafsh. Kush është buri dhelpres? Kush është buri dhelpres? Dinaku. Dinaku, po, është Dinaku? Jo, nuk është Dinaku, buri dhelpres, po. është... Skilja. Skilja, gjeta. E gjeti. Skilja? E gjeta, pra. Skilja. Jorë, qa skilja është? Ja, futa, nuk e gjete. Buri dhelpres. Buri dhelpres dhe është Fali Berisha, se në gjanë shumë. Wow, wow, dhelpra e Pishkashit, ha? Po në habit, dhe pra e Pishkashit, po në sup. Tekelek? Jo, sup të...
Po na surprizon, po na surprizon, por surprizat këtu nuk mbarojnë për sot. Çfarë do na këndosh ti atje? Unë do këndoj një këngë ja shoku ynë. Shumë mirë, ndërkohë që Velpra e Pishkashit bëhet gati për performancën e ti, bashk, një minut, gati? Gati. Bashk, ku jemi? Ju. Aty tek kamera 465, bashk na. Mbytëm budalejnë. Natën e mirë, natën e mirë. Skena për ty. Hajde. Vajze, që e dua shume Po ka më buku Por nërko e cafro e mune Që ka vajt mutu Ore, Izon, lere, lere, që ta këndosht ti këtë pjesën këtu e këndoj vetë edhe të pjesën tjetër, edhe njerë Eja o shokojn, ne kemi pritur Ske qëri me njan, ka qi mërstitur Esh një vajze Që e dua shumë Ku ko më bukur Por largoh